Jó, a nyugba. Mi van, Martján? Ki olyan? Thank you.
Yeah, come on, you're
pues entonces, trata de calmar la cintura. ¡Ay, de sí, macho! ¡Ey! ¡Yepi cartón, Oti! ¡Vamos! ¡Vamos!
Ani, hai să stai, bine.
Na po shkojmë në vendin e tij, ai e di. Jo më ti. Më ose ai di vetëm që mund të kemi. Ha, ha, po ha të bëj. Ti e di më ai. Po ti. Po ti. Ti e di më ai. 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 Bravo! Ece! Bravo! Go!
Sigur, Gine, sigur! În combiul! Ceaștiu, hei! Bine, Boga. Haide să țin ai. Lloris. Bravo! Bravo, Andy! Ha,
vince. Ka pas më e valoj. Edhe na po mundovi me mësuj atë film se shtoj ja parë për të shkuar po mirë ai drejt bot tak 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 tak. Ai çesa prishtin, çan dash prishtin, nuk ki shkon apo bëllë, do të bëjmë një çfarë. Po ta tash më çka. Valla kemi një ta jo e kishë pas. Shkon po më mirë ka kanë ekipi Kosovën. Ka pas më aty. Ashtu që shkoj ata, u pam te dyta. Po po ti më i bëj. Ah,
Që janë u tramvajt A, edhe këtajnë që u tramvajt B. Po, ideja që të një është më e mirë se sa. Po, këtajnë të... Po, një në vetë kamion, po ideja se ide më është më e mirë. Po, këtajnë të një është më e mirë. A chi ora ora se? Chi è mio ora adesso? Yeah.
Qure jeni sal, Largosh, qure me atë drejtorin e fundit. Sa i do të më shëndru të shtoci ma, që e gol shtoci ma. Po dhe Angel e vëdëm. Po dhe se duhet me dalë mi ashtërnu dhëmë të tjilë, ta të më dhëna, dhëmë i lujtë, dhëmë i lujtë. Vesh në ofanziv, vesh dorë, dhëmë në topin po. Po se, jo, jo kjo fjo të ronë, që kjo është, edhe nuk jenë kamerën si rëzisht me i ta. Hajde ma, ma që i ta! Angel, vendosu më mirë. Ti pak ai çe tash e vendos. Tash e vendos mirë. Bravo! Bravo! Hajde shpejt! Dali me top, shpejt, shpejt, dil! Dil ma shpejt! O, kjo e zgjat, aj dil të më kajon. Lok, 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 lok! Hajde, ma, ne! Hajde, hajde, hajde! Hajtë mërë atje edhe një gjinë hinë që kemi me të pesë këtu, hinë atje hajtë, hajtë zës... E me gom! Po, hajtë ti gjosh njësë qile kënina. Aj... Për qile! Oh,
Haide, pune pe Josh Haba, apel. Haide. Ule për tokë loj. Bravo. Portiere dhe hopo bre. Bravo!
Një e ka zonë po gjetë, aziz dorën, që e një tjetër se s'pe... E ka njën, a përshen? Po, po, hajde, hajde. Yeah.
Allah'a emanet olun.
Hajde! Hajde mal! 4 metri. Hadi, sukses ha. Hadi, evet diye ha. Hadi, hadi. Hadi, Şurum mu var?
Thank you.
Thank you.
ka e kryes që kemë shkuar punë. Shkoni. Dol mene. A do ai urvoj nazijën ato. Ja.